Vllaznia U20 në voleybol për femra e ka fituar me rezultatin e pasur 3-0 finalen e parë të kampionatit atë ndaj Dinamos, e luajtur pas ditën e së dielës pallatin e sportit Çezim Dervishi të Shkodrës. Vajzat kuqeblu i kanë fituar lehtë setin e parë dhe tretë, që janë mbyllur në shifrat 25-17 dhe 25-13, ndërkohë që vetëm në të dytin ka patur rivalitet, por dhe ai është fituar nga natyra 26-24, duke kompletuar aksisoj fitoren e pastër. Për trajnerin Ferdinand Bardeli, kjo fitore është një hap i sigurt për fitimin e titullit kampion, dhe ai është i bindur se kjo do të bëhet realitet në ndeshjen e ardhshme në Tiranë. Kishim vlerësuar ndeshjen me Dinamon, kena luajtur edhe për gjysmëfinalen e kupës, e keni rrafë edhe për gjysmëfinale, po gjithsesi është ekipi i lezetshëm, i themi ne, ka elementri dhe pretendon për tornë. Besoj se është i marrur titullin kampion. Ndërkohë presidenti i këtij ekipi Florent Zekja është e shprehur se Vllaznia nuk do e lërë festën për ndeshjen e tretë në Shkodër, por do tentojë të mbyllë gjithçka në takimin e dytë në Tiranë. Një finale me emocione e dinim, sepse Dinamo nuk është rastisht aty. Ndeshja e parë u mbyll me sukses, është pikë forte për ne. Shpresojmë që ta mbyllim në ndeshjen e dytë. Do ishte shumë e bukur të ngrihesh kupa në Shkodër, por është një risk i madh që të cilin nuk mund t'ja lejojmë vetes. Vllaznia U20 do të luajë të dielën në Farg finalen e dytë, dhe stafi teknik, por edhe vetë voleybollistët janë të bindur se do të kthehen në Shkodër me titullin kampion.